Klasa e perkusionit pranë Qendrës Kulturore të Fëmijëve Kujti Malia ka organizuar një mbrëmje të veçantë koncertore, duke prezantuar materialet më të mira muzikore. Saxho perkusioneve u shoqërua edhe me një ekspozitë pikture me punime të realizuar nga vetë fëmijët. Sonte kena kryer një saxho shumë të bukur ku fëmijët kanë dalë, kanë debutuar live. Kam qejf me u fol vetëm për herën e parë që është bë si kursi perkusionit në Shkodër në mënyrë institucionale. Duke qenë se është hera e parë, ishim të detyruar ta bëjmë mallshtore këtë saxho. Fëmijët debutuan shumë bukur, unë pres shumë të tjerë që të mësojnë landën e perkusionit në Qendrën Kulturore Kujti Malia në Shkodër. Pres shumë fëmijë të tjerë që gëzojnë, të lozin. Kemi perkusionistat arshëm shumë të mirë, por edhe ato që zonë më bë paktën të kenë çfarë me fol nesër me shoqërinë e vet. Bëhet fjalë për ritmin. Ritmin gjithsesi nga ne, si popull, nga çdo vend që vim e kena as për brenda nesh. Është shumë e rëndësishme sepse na mësojmë u inkuadru, mësojmë edukatën, mësojmë disiplinën, dhe mësojmë çdo gjë të bukur sepse notat e muzikës janë ato që na hapin gjithmonë ditën mes. Vënë nëse na vëm një këngë të bukur në radio, na shkon dita ka të bukur. Nëse na çohen azym, është këtë ndryshe. Kursi i perkusionit përbën një risi për QKF në Shkodër, drejtuesja e saj Orita Kela e vlerëson si një mundësi të shkëlqyer për çdo fëmijë pjesëmarrës. Në kuadër të planit vjetor të veprimtarive, Qendra Kulturore zhvillon koncertet përmbyllëse ose saxhot, por sigurisht koncerti i sotëm ishte më i veçantë sepse është hera e parë, jo vetëm qytetin tonë, por besoj në gjithë Shqipërinë që të ekzistojë një klasë mirëfillt perkusioni, ashtu sikur se është prej tashmë një viti në Qendrën Kulturore të Fëmijëve Kujti Malia. Besoj që mundi dhe gjithë përkushtimi edhe i instruktorit të përkushtuar dhe talentuar, muzikanti talentuar Jetmir Mesi, ka bërë gjatë gjithë vitit, sigurisht që u shpërbly në mënyrën më të mirë të mundshme, ju e pat një sallë e mbushur plot me fëmijë që tashmë nuk kanë më frikë që të performojnë në një skenë. Në përfundim të mbrëmjes muzikore, fëmijët u pajisën me certifikata si vlerësim për talentin dhe përkushtimin e treguar përgjatë vitit.